Prindrit e çojnë vajzën 2 vjeçare me urgjencë në spital, mjekët shokohen nga ajo që gjejnë brenda stomakut të voglushes. Një ngjarje pazakont të shënuar në Rusi që i ka shokuar mjekët. Një 2 vjeçare në Moskë ka nxjerrë nga stomaku 209 topa magnetik, të njohur gjithashtu si topa antistres. Ajo i kishte gëlltitur ato ndërsa familja nuk ishte në dieni. Disa ditë më vonë familja e kishte dërguar në spital pasi shqitja e vajzës së tyre ishte e zezë. Në radiografi u pa që 2 vjeçarja kishte topa magnetik me ngjyrë në stomakun e saj. Pas kësaj u desh të bëjë një ndërhyrje kirurgjikale për t'i nxjerrë. Operacioni zgjati 2 orë dhe mjekët thanë se disa nga topat magnetik të hequr tashmë ishin të mprehta dhe mund të shponin stomakun e voglushes. Gjendja shëndetësore e fëmijës tashmë është e mirë.